2500 shujta shkojnë për mëngjes, 2500 shkojnë për drekë, 300 dvarfën, 5300. Këtu janë 5000 shujta. Për fëmijë, veç shkoj buka, në ora 10 i nisëm për teren. Tash në ora 12:30 i pregaditëm për dvarfën. Këta njerëz me nevojë që janë. Ka orez me mish të viçit. Në menuje ka në të hanëp ka pasur. Të martën ka gullash, të mërkurën ka orez, në tajtën ka makarona, premtën ka pasur. Një javë ka pasur në të hanën, gullash në të martën, të mërkurën ka lakna, shkojnë me djathë, të tajtën kam gjellë gjyveq, të premtën ka pasur. Kuzhina qelet 15:06. Vijnë disa punëtorë, 3-4 punëtorë, për mos mu vanu buka e fëmijëve, edhe fillojnë a punën. Anë 6:30 se kemë orarin. 6:30. Faza e dytë, në ora 7:30 veç i qojmë në teren mëngjesin e fëmijëve. Drekën e qojmë në ora 10. Çdo 2 javë e kemë institute që vjen i merë analizat. Me tavolinat punës, me mostra, me krejt, kemë kontrol vazhdimisht. Këtu janë 5000 shujta. Para dite kemë mëngjesin, mas dite kemë drekën. 2500 fëmijë, para dite 2500 shujta i qoj mëngjes, edhe 2500 i qojna drekë, bojnë 5000 shujta. Edhe 300 janë për dvarfën, 5600. Për 5300. 5300. Po, për mi 5300. Kjo është keper i thoj, zihen vesë të zine për fëmijë, që i qojmë njëherë një javë. Shpëretat, pjeku molla, pjeku... Këto se bojmë mollat pjekne për beba. Edhe për beba dhe më mollat pjekne? Po, kur ke molla kështu, për beba bojna mollat pjekne. Dhe me thonë, menyja e fëmijëve është në konsultim me nutricioniste? Po. Aja e ka bo menyja. Këtu kazanat i zina gjellnat. Janë 4 kazana, 4 janë për fëmijë. Zihet qaji, zihet gjellnat, zihet pudinku, zihen gjitha në këta kazana. A fazën e fundit, përfundoj. Sa ta pleq e po dojnë pak ma të langshëm. Hajde shiret, shpraze këtë. Tash përfundoj orizi, është në paketim, paketohen. Kategoria e fëmijëve është mas shumë të që ka, edhe dvarfnit. Edhe kur janë fëmija, as 1 minut nuk du mu vanu, mu përzi as heq. As pranoj gazetar, as pranoj kërka.